Aksidentet me vdekje vijojnë të përgjakin rrugët e vendit. Në 9 muajt e parë të këtij viti janë regjistruar 115 viktima, ndër shkaqet më kryesore janë shpejtësia, përdorimi i telefonit gjatë drejtimit të makinës dhe mos respektimi i sinjalistikës. Lulzim Basha u kërkon ish deputetëve të Partisë Demokratike të nisin përgatitjet për zgjedhjet e parakohshme. Selia Blu parashikon mbajtjen e zgjedhjeve parlamentare dhe atyre lokale në të njëjtën ditë. Në drejtorinë e rezervave të shtetit vijnë ndihmat e para për të prekurit nga tërmeti pas kontributit të Kroacisë, Hungarisë dhe Greqisë. Edhe vendet e tjera pritet të ofrojnë mbështetje dhe asistencë për Shqipërinë. Ka nisur hedhja e shtresës asfaltit në korsinë e dytë të bypassit të Fierit. Ministria Belinda Balluku tha se gjithë segmenti pritet të përfundojë tërësisht në muajin shkurt të vitit të ardhshëm. Tragjedi në një kamp për refugjatësh në Greqi, 2 persona humbën jetën, ndërsa 5 të tjerë plagosën nga një zjarr masiv që përfshiu çadrat, ndezur nga vetë emigrantët. Qeveria e Mitsotakis është vënë në alarm nga fluksi në rritje kohët e fundit të emigrantëve. Partizani ka fituar sërish derbin me Tiranën, të kuqt kanë triumfuar 2-1 në stadiumin Selman Stërmasi, ku nuk munguan përplasjet e dhunshme mes tifozëve. Disa prej tyre u lënduan, ndërsa policia ka shoqëruar të tjerë. Përshëndetje, me mbrëma, mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në Klan. Do të jemi së bashku për të njohur më një përmbledhje të gjitha zhvillimeve kryesore të ditës së sotme dhe do të flasim që në fillim të këtij edicioni informativ për aksidentet automobilistike. Në 9 muajt e parë të këtij viti janë regjistruar 115 viktima, një numër vërtet shqetësues aksidentesh të cilat vijnë si pasojë e përdorimit të telefonit gjatë drejtimit të automjetit, e shpejtësisë te normave të lejuara, por njëkohësisht edhe nga mos respektimi i sinjalistikës. Aksidentet rrugore kanë ardhur duke u rritur nga viti në vit, sipas qendrës kombëtare të urgjencës mjekësore. Vetëm në 9 muajt e parë të vitit 2019 janë regjistruar mbi 4700 aksidente me 115 viktima. Fillimi i vitit ka më pak, sezoni turistik ose sezona e verës ka më shumë dhe sidomos muaji gushtit pati më shumë nga të gjithë muajt e tjerë. Mos respektimi i rregullave të qarkullimit si dhe përdorimi i celularit janë 2 nga shkaktarët kryesorë të aksidenteve me pasoja fatale. Është një gjë që mund të parandalohet, duhet ta shpërsohet ligji patjetër. Duhet njerëzit të ndërgjegjësohen që telefoni nuk është rrezik vetëm për jetën e vet, por edhe për të tjerët. Në shumicën e rasteve aksidentet ndodhin në zonat urbane. Shpeshherë shkaktar janë edhe këmbësorët. Shumë pak kalojnë vijat bardha. Nuk është problemi që ecën shpejt shoferi apo nuk e pa këmbësorin ose nuk edhe mund të mos e shkosh për një moment. Dhe del papritur, jo në vijat e bardha detyrimisht do shkaktosh aksident. Edhe biçikletat, motocikletat që futen me vend e pa vend. Në qytet ndodhin për arsye se ne makinat tona janë shumë rrallë me një person brenda. Zakonisht kanë familjen ose kanë. Dhe gjë më absurde është kur mban fëmijën në vendin e parë, pa u lidhur. Apo shumë herë kur shef njerëz që vën fëmijën te timoni. Sa i takon akseve rrugore nacionale, është vënë re se mungesa e sinjalistikës dhe ndriçimit në disa raste është bërë shkak për aksidente. Dhe do të vijojnë të mbetemi tek aksidente tragjike pasi një i tillë i ka marrë jetën një 27 vjeçari nga Burreli. Ai ishte pasagjer në një automjet që doli nga rruga në aksin Levante-Pelen duke përfunduar në një parcel toke bujqësore. Viktima është Elian Haliti, i cili ndodhi në vendin e parë të pasagjerit. Shkak për aksidentin dyshohet jetë bërë për gjumja drejtuesit të mjetit. Megjithatë, ekspertët ende nuk e kanë saktësuar këtë gjë. Nga përplasja mbeten të nduar drejtuesi i mjetit dhe një pasagjere. Këtë të fundit po marrin ndihmën mjekësore në spitalin e Fierit, por jashtë rrezikut për jetën, policia rrugore dhe ekspertët janë duke hetuar për rrethanat që ndodhi ky aksident.
Fatmir Pietri është ekstraduar nga Holanda, i njohur ndryshe si një nga antarët e bandës babagjyshëve. Ai rezultoni dënuar me 30 vite burg si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal që kryente vjedhje me armë. Dënimi është dhënë nga gjykata e shkallës së parë për krimet e rënda në Tiranë në vitin 2018. 33 vjeçari nga Puka bashkë me persona të tjerë kanë grabitur me armë disa argjendari në Tiranë, në Laç, në Fushkruj, Kuçov dhe në Durrës në periudhën janar-dhjetor të vitit 2013. Një tjetër gomone me shpejtësi të lartë është kapur nga ana e autoriteteve greke në brendësi të së cilës u gjet një shqiptar. Sipas Kathimerinit, bëhet fjalë për gomonen e dytë që shpëtoi ndjekjes pak ditë më parë kur u kap një skaf me 3 persona në bord, 2 shqiptar dhe një italian. Të dyja gomonet ktheheshin nga Turqia, ende nuk dihet identiteti i personave të arrestuar. Mediat greke shkruajnë se të dyja gomonet janë nisur nga Shqipëria, por policia jon e ka hedhur poshtë këtë version. Opozita jashtë parlamentare ka marrë udhëzimet për përgatitjen e zgjedhjeve të parakohshme. Ka qenë kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, i cili ka thënë ish deputetëve dhe anëtarëve të kryesisë se zgjedhjet e parakohshme mund të zhvillohen në një datë me zgjedhjet e përgjithshme dhe ato lokale. Demokratët kanë nisur përgatitjet për zgjedhjet parakohshme që sipas Lulzim Bashës duhet të zhvillohen në të njëjtën ditë me zgjedhjet lokale, e që janë, siç thot ai, vetmja rrugë për zgjidhjen e krizës politike. Kryedemokrati mblodhi këtë të diel për herë të parë pas pushimeve të verës, ish grupin parlamentar dhe kryesin, me qëllim për të nisur përgatitjet për këto 2 betejë elektorale. Jemi futur në fazën finale të zgjedhjes së krizës. Zgjedhja e krizës që mbetet imperativ dhe objektiv kryesor i yni vjen vetëm duke ju drejtuar sovranit me zgjedhje të lira e të ndershme. Përgatitja e PD-s për zgjedhje të parakohshme parlamentare dhe zgjedhje vendore në një ditë. E gjithë partia, jo vetëm forumet, zbret në terren dhe nis përgatitjet dhe kontaktin me qytetarët për zgjedhjet si zgjidhja e krizës. Basha ju ka komunikuar antarëve të këtyre 2 strukturave të selis blu se nuk ka asnjë tërheqje, përkundrazi, do të ecet paralelisht, thot ai, me aksionin qytetar, si dhe me hartimin e programit. Basha mendon se do ta shpalos atë si alternativë qeverisëse gjatë fushatës për zgjedhjet e parakohshme. Asnjë iluzion se aksioni opozitar do të ketë ndërprerje apo tërheqje. Krahas aksionit opozitar dhe i qytetar, do të vazhdojmë me përfundimin e programit dhe alternativës. Të shtunën, Lulzim Basha mblodhi drejtuesit e degëve, ku mor vendimi për ngritjen e shtabit qendror elektoral dhe politik. Sa i takon protestave, që ishin paralajmëruar se do të zhvilloheshin me nisjen e sezonit të ri politik, është vendosur të shtyhen pas vendimit të Këshillit Evropian për çeljen e negociatave të antarësimit të vendit në Bashkimin Evropian. Kjo pasi sipas opozitës do të shmang shfokusimin nga çështjet e integrimit dhe zgjidhjes së krizës politike. Në drejtorinë e rezervave të shtetit kanë mbritur edhe ndihmat e para për persona të cilët mbeten të prekur nga tërmeti pas Kroacisë, Hungarisë dhe Greqisë. Janë edhe vende të tjera të cilat do të japin ndihmën dhe asistencën e tyre për të gjithë ata të cilët janë prekur nga tërmeti. Këto janë ndihmat e para të ardhura nga vendet e Bashkimit Evropian për familjet e prekura nga tërmeti 21 shtatorit. Të parat vende që kontribuan ishin Kroacia, Hungaria, ndërsa këtë të diel një avion ushtarak grek solli kontributin e qeverisë së Greqisë për Shqipërinë. Ne jemi këtu si skuadër e mbrojtjes civile për të ndihmuar Shqipërinë. Ne kemi marrë deri më tani ndihmat e dhëna nga 3 shtete dhe presim edhe nga shtete të tjera. Sekretari i përgjithshëm i mbrojtjes civile të Greqisë, Nikolaos Hardalias, foli për një mesazh solidariteti dhe mbështetjeje për popullin shqiptar, ndërsa kreu i përgjithshëm i rezervave të shtetit falenderoi në emër të Ministrisë së Mbrojtjes përfaqësuesit e lartë të mbrojtjes civile europiane për solidaritetin. Që i rastin të falenderoj të gjithë mbrojtjen civile të Bashkimit Evropian, por veçanërisht mbrojtjen civile të shtetit grek, dhe forcojmë bashkëpunimin tonë në mbrojtjen civile dhe të forcojmë në të gjitha aspektet marrëdhëniet tona. Në Tiranë kanë mbërritur prej pak ditësh një ekip i specializuar i mekanizmit të mbrojtjes civile të BE-s, duke ju atashuar ekipeve shqiptare të emergjencës për vlerësimin e dëmeve në terren dhe ofrimin e asistencës së tyre. Dhe paralelisht shpërndarjes së ndihmave që do të bëhet nga ana e shtabit të emergjencave është edhe Bashkia e Tiranës që po jep kontributin e saj për ndërtimin e të gjitha banesave të cilat janë dëmtuar.
Kjo është gjendja e banesës së familjes Stafa në Opicall të Petrelës, e cila u dëmtua nga tërmeti një javë më parë. Në këtë shtëpi tashmë nuk mund të banojë askush. Ndaj edhe Bashkia e Tiranës në bashkëpunim me komunitetin e biznesit ka nisur nga puna për rindërtimin e saj nga e para. Kryebashkia ku siguroi se 7 pjesëtarët e familjes Stafa do të kenë shtëpinë e re brenda dhjetorit. Vjen mirë që mrena javës u bë vlerësimi i dëmit. Erdhi firma, ka pas një merak shumë të veçantë kryeministri që ta azhurnoi për ditë ku jemi me shtëpitë. Si kësaj here nuk ka pas ndonjë reagim. Ka qenë shtetin kom, sidomos në fillim fare për shpëtimin e njerëzve dhe pastaj në kohë rekord për të kapur të gjitha shtëpitë për t'i vlerësuar. Vëlia theksoi se fakti që puna filloi menjëherë për rindërtimin e shtëpive të dëmtuara është tregues se kjo nuk është për zgjedhje apo politik. Ishte kjo për punë zgjedhje, për punë politik as boj kur. Fakti që sot s'kemi asnjë nevojë tillë, po vetëm njerëzilliku që ta mbarojmë këtë punë, dalim faqe bardhë dhe kjo sfidë që na solli Zoti natyra, ta përballojmë me dinjitet, na ka bërë që të jemi këtu për ditë. Bashkia e Tiranës ka prej më se një javë që po bën vlerësimin e të gjitha shtëpive të prekura nga tërmeti. Ka nisur hedhja e asfaltit në korsinë e 2 të bypassit të Fierit. Tërësisht, ky aks pritet që të përfundojë në shkurt të vitit të ardhshëm. Punimet në korsinë e 2 të bypassit të Fierit tashmë janë në fazën e tyre intensive. Kompania ka nisur asfaltimin e kësaj pjese të rrugës, e cila do të përfundojë për të gjithë segmentin e gjatë 22 kilometra në muajin nëntor. Njëkohësisht në këtë aks është duke u punuar për vendosjen e bikalimeve dhe rrugëve dytësore lidhëse me bypassin. Aktualisht jemi duke asfaltuar në korsinë e 2, plotësisht brenda skedulit të punimeve. Ndërkohë kemi filluar vendosjen e gominave në 7 mbikalimet dhe brenda tetorit do të hedhim gjithë rrarët mbikalimet. Jemi plotësisht në rregull me grafiket. Kuptohet, në nëntor ne kemi për të përfunduar këtë korsi në nivelin që është. Çfarë duhet është që të përshpejtojmë ritmet. Këtu po punohet me ritme shumë të mira, por për shkak se jemi në shtator dhe po vjen dimri, pastaj gjërat nuk do jenë më në dorën tuaj apo tonën për sa i përket modit. Sipas kontratës, kompania do të duhet të dorëzojë rrugën e përfunduar në shkurt të vitit të ardhshëm. Pas hedhjes së asfaltit edhe në korsinë e 2 dhe përfundimit të 7 mbikalimeve, do të nisë hedhja e shtresës së fundit të asfaltit për të dyja karrexhatat dhe vendosja e sinjalistikës. Gjysma e shpenzimeve që kryen nga ana një familje në Shqipëri shkojnë për ushqimin, kjo sipas një ankete të realizuar nga ana e Institutit të Statistikave. Për ekspertët, kjo tregon për një standard të ulët të jetesës. Shpenzimet mesatare mujore të një familje shqiptare me 4 pjesëtar në fund të vitit 2018 arritën në 75.900 lekë. Sipas Institutit të Statistikave Shqiptare, afërsisht gjysma e këtij buxheti shkon për të mbuluar nevojat për ushqim, ndërsa pjesa tjetër ndahet në arsim, shëndetësi, shpenzime të banesës dhe shumë pak shkon për argëtim e kulturë. Për profesorin e ekonomisë Lajmeve, kjo strukturë tregon gjendjen e varfër të familjeve që jetojnë në Shqipëri, ku nëse bëhen llogarit, një person nuk arrin dot të shpenzojë më shumë se $5 në ditë. Kjo tregon së pari që gjendja sociale-ekonomike e shoqërisë vazhdon që të mbetet në kushtet e një shoqërie të varfër. Në përgjithësi, tipari i shoqërive të pasura është që pesha e të ardhurave që përdoret për konsum nuk shkon më shumë se sa 15% të totalit të ardhurave. Një individ shpenzon gati $5 në ditë, që do të thotë që është një shifër shumë e ulët. Ajo që vjet re në anketimin e Instat janë edhe diferencat e mëdha mes rajoneve. Në kryeqytet shpenzimet mujore të një familje arrin në 88.000 lekë në muaj, ndërsa Dibra qëndron e fundit me 58.400 lekë. Si Lajmeve thotë se ka ardhur koha që hapja e vendeve të punës të mos shihet më si një mbijetesë, ndërsa qeveria duhet të vendosë me ligj minimumin jetik. Familjet që janë pjesë e këtyre ndihmave ekonomike nuk e ka përcen pragun e varfërisë, por unë gjykoj që edhe një pjesë e rëndësishme e të punësuarve në sektorin e privat, kanë parasysh në industritë e fasonerisë apo në një sër industrish të tjera, apo të angazhuar me punëbujqësi e fjala vjen, të cilët përbëjnë një pjesë të rëndësishme të tregut të punësuarve apo që raportohen si të punësuar, në fakt të karakterizohen nga nivele pagash të cilat gjithashtu nuk e kalojnë kufirin e varfërisë. Sipas studimit, mesatarisht nevojat për ushqim në vitin 2018 u rritën duke shkuar në 33.400 lekë në muaj. Shpenzimet për shëndetësim po ashtu u rritën, ato për banesën, ujin dhe energjin nuk ndryshuan, ndërsa shpenzimet për veshje e arsimu ulën. $1.2 miliard fitime janë shpërndar nga ana e biznesit për këtë vit, gjithmonë sipas të dhënave krahasuar me një vit më parë ka patur edhe një 5% të pagesës për dividendin edhe për shkak të normës reduktuar në 8%.
Bizneset kanë shpërndar për 9 muaj të këtij viti $1.2 miliard fitime të akumuluara në vite, duke thyer kështu rekorde në pagesën e kësaj takse. Sipas drejtorisë së përgjithshme të tatimeve, vetëm nga tatimi i dividendit janë derdhur $100 milion taksa në buxhetin e shtetit. Afati i fundit për të paguar këtë tatim me shkallë të reduktuar 8% nga 15% që ka qenë për vitet 2017 e më parë, është 30 shtatori. Administrata tatimore, sikur se ka njoftuar edhe më herët, u jep mundësinë tatim paguesve që deri më datë 30 shtator të përfitojnë nga pagesa e shkallës tatimore 8% për fitimet e pashpërndara të realizuara nga viti 2017 e më parë. Për të përfituar nga kjo shkallë tatimore e ulët, data për të bërë deklarimet e më pas pagesën ishte 20 shtatori, e më vonë ndaj subjekteve do të vendosej gjoba 0.06% të vlerës së tatimit dhe 10.000 lekë për deklarim të vonuar, për të gjithë ata që aplikojnë deri ditën e hënë. Lidhur me periudhën 10 ditore nga afati i dorëzimit të deklaratës deri më datë 30 shtator 2019, administrata tatimore do të kryejë anulimin e gjobës dhe penaliteteve të gjeneruara ndaj tatim paguesve. Taksa e dividendit u reduktuar në 8% për 2019, ndërsa ligji lejon që sipërmarrësit të përfitojnë nga norma e ulët nëse bëjnë shpërndarjen e fitimeve për 2017 dhe vitet e mëparshme deri në fund të shtatorit. Vitin e shkuar bizneset paguan deri në këtë periudhë $240.000 tatim të dividendit, duke shënuar vlerën më të ulët ndër vite, ndërsa për këtë 9 mujor pagesa është 5 fishuar. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbarë shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Një tragedi ka ndodhur në një kamp refugjatësh në Greqi. 2 persona kanë humbur jetën, ndërsa 5 të tjerë kanë mbetur të plagosur si pasojë e një zjarri që ra në çadra dhe që ishte ndezur nga ana e vetë emigrantëve. Një grua dhe foshnja e saj humbën jetën nga një zjarr masiv që përfshiu kampin e refugjatëve në Moria të Greqisë. 5 persona të tjerë u plagosën në kampin që numëron mbi 12.000 refugjatë. Mediat greke shkruajnë se ishin vetë refugjatët që u vun zjarrin çadrave. Ata protestojnë për kushtet e këqija në kamp dhe trajtimin që po u bëhet. Dyndja e refugjatëve dhe emigrantëve nga lindja e mesme, Azia Qendrore dhe Afrika e Veriut e ka shndruar në emergjente situatën në kampet e pritjes së tyre në ishujt grek. Në ishullin Lesbos vijnë thuajse çdo ditë varka me emigrantë, çka i ka mbushur kampet atje përtej kapaciteteve. Kombet e Bashkuara bëjnë të ditur se që prej muajit gusht, rreth 9.000 refugjatë mbritën në ishujt grek të Egjeut. Ministri i Brendshëm i Greqisë tani një mbledhje emergjence të premten se situata ishte alarmante dhe se duhej nisur dërgimi i tyre drejt territorit kontinental të Greqisë për t'u nënshtruar procedurave të mëtejshme. Qeveria greke mbledhet të hënën për të vendosur rregulla të reja që përshpejtojnë procedurat e azilit, ndërsa kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis kërkoi nga Turqia që të mos lejojë një dyndje të re të emigrantëve sirianë në Europë. Kalojmë informacionet tona në Maqedoninë e Veriut. Aty ka patur një përplasje se takon klasave shqipe, kanë qenë banorët shqiptarë dhe ata maqedonas që kanë regjistruar këtë përplasje në Idrizov. Erdhëm për të zgjidhur problemin e fëmijëve e krijuam problem mes vete. Atmosfera e tensionuar vazhdoi edhe brenda, e u përkeqësua edhe më shumë kur ministri Arber Ademi u drejtua vetëm në gjuhën shqipe. Vaka, mira, okeja, mira. Pas debatit të nxehtë, kryetari i komunës Borçe Georgievski dhe ministri i arsimit Arber Ademi u kërkua 11 prindërve të flitet për zgjidhje eventuale. Të gjejmë një zgjidhje afatgjare përmes ndërtimit të një objekti të ri shkollor në fshatin Idrizov. Edhe atë për të gjithë fëmijët, për të gjitha bashkësitë etnike. Ndërsa në ndërkohë, për arsye se problemi është edhe akut, do të gjejmë një zgjidhje të përkohshme. E këtë vendim disa nga banorët e përkatësisë etnike maqedonase e konsiderojnë si fitore. Problemi me paralelët në gjuhën shqipe ekziston më shumë se 10 vite, asnjë administrat nuk gjeti zgjidhje. Kur më në fund vendosën që ta zgjidhin problemin, banorët maqedonas vendosën ta bllokojnë ndërtimin e shkollës.
Sebastian Kurz është fituesi i zgjedhjeve të parakohshme që u mbajtën në Austri. Ka patur një zhgënjim se takon nacionalistëve të përfaqësuar nga ana e ish-zëvendës kancelarit Shtrahe, ndërsa një surprizë në këto zgjedhje kanë rezultuar të gjelbrit. Konservatorët e Sebastian Kurzit triumfuan sërish në zgjedhjet e parakohshme që u zhvilluan këtë të diel në Austri. Kutitë e votimit u mbyllën në orën 17 dhe pas numërimit të shumicës së votave, Partia Popullore e tij mori mbi 37% të votave, me një rritje prej më shumë se 5.7% të mbështetjes popullore, krahasuar me zgjedhjet e 2017-s. Ish aleatët nacionalistë u renditën të tretët me 16% të votave, duke psuar një rënje prej 10%. Rënja e theksuar e popularitetit erdhi pas dorëheqjes së ish liderit të tyre Heinz Christian Strahe si zëvendës kancelar, pasi shfaqi në një video skandal duke i kërkuar fonde mbesës së një oligarku rus për fushatën e partisë së tij. Në këmbim ai premtonte asaj tendera për ndërtimin e autostradave. Largimi i tyre nga koalicioni i qeverisës me Sebastian Kurzin çoi vendin në zgjedhjet parakohshme. Rritjen më të madhe të mbështetjes popullore me mbi 10% e kanë të gjelbrit, të cilët morën 14% të votave. Sebastian Kurz nuk e formon dot i vetëm qeverinë e re, ndaj partnerët më të mundshëm janë të gjelbrit dhe liberalët e Neos, që kanë marrë rreth 8% të votave. Ka pak gjasa që në koalicionin e ri qeverisës të përfshihen socialdemokratët e renditur të dytët. Ka patur një interesim të shtuar për të vizituar qytetin antik të Apollonisë gjatë këtij viti. Aty kanë hyrë 49.000 turistë. Mban emrin e perëndisë greke të diellit, por është Apollonia e Ilirisë. Qyteti antik është vetëm 14 kilometra nga Fieri, në drejtim të detit Adriatik. Turizmi bregdetar njihet si pika më e fortë e turizmit në Shqipëri. Megjithatë, thesaret e antikitetit ashtu siç është edhe parku arkeologjik i Apollonisë dëshmojnë se në fakt kultura dhe historia janë kthyer në vëmendje të turizmit dhe ky lloj nuk njeh kohë. Monumenti i aganotetëve, i njohur si selia e këshillit të qytetit, manastiri mesjetar dhe kisha e Shën Marisë marrin gjithë vëmendjen e tyre. Ishte i gjithi një zbulim për mua. Muzeu i Apollonisë është shumë impresionues. Më kanë impresionuar kultura dhe natyra. Interesante. Kisha më pëlqeu shumë. Admiri, arkeologu që prej 11 vitesh punon në Apolloni, thosë se fluksi i turistëve ka qenë i madh edhe në Shtator. Tani në Shtator, vëmë re që ka një dyndje jashtëzakonshme. Qofse numri total vitin e kaluar ishte 49.000 turista, këtë vit kemi arritur 45.000 deri tani. Muzeu arkeologjik duket që në hyrje. Objektet brenda tij janë organizuar në një rend kronologjik, nga periudha parakoloniale deri tek ajo romake. Është brenda një godine mesjetare të shekullit 13, pra brenda një manastiri mesjetar të shekullit 13. Është përshtatur manastiri si një muze arkeologjik dhe njëkohësisht ky muze ka të ekspozuara gati 1.000 objekte. Të gjitha të gjetura këtu në Apolloni. Simboli i tij është mburoja ilire me rrathët koncentrik dhe meduzën në qendër. Kjo mburojë zakonisht përdoret nga hoplitët, por zakonisht këto lloj përdoren nga shtrese lartë. Në rastin konkret pra ishte edhe e rëndë sepse është me metal, kishte një shtresë druri dhe lëkure prej buallit. Kisha e Shën Marisë që ndodhet përballë tij është një tjetër atraksion për turistët, një ndërtesë që i takon fundit të shekullit 12. Apollonia u ndërtua në shekullin e 7 para Krishtit në tokat e taulantëve ilir nga kolonizatorët helen që vinin nga Korinti. 90% e Apollonisë antike gjendet ende nën tokë, po edhe aq sa gërmimet kanë nxjerrë në pa, mjaftojnë për të dëshmuar se shkëlqimi 1000 vjeçar i tij vijon të mrekullojë njerëzimin edhe sot. Sipas Instat, për vitin 2018, numri i vizitorëve të huaj dhe shqiptar në muze, monumente dhe parqe arkeologjike arriti në rreth 1 milion, duke shënuar rritje me 49.1% krahasuar me vitin 2017. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që qëndruat me ne.